Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Stresi fitoi çmimin e madh në spektaklin më të famshëm në Kosovë. I ftuar në një intervistë, ai ka folur edhe për raportin që ka tani me ishin e tij, Keisin, duke zbuluar se kanë komunikuar edhe privatisht pas fitores së tij. Stresi rrëfejo se ajo e ka telefonuar dhe ka komunikuar me të, por nuk preferoi që të tregonte më shumë detaje, duke quajtur marrëdhënien me të si diçka personale dhe preferon që ta mbajë të tillë.